Θα λέτε εν πακ παραγράφε. Γαλέτρα Απόστολου Παλ. Λέτρα Επάρ δε τουαρ Τιμωτέωτ. Καπίτουλοι η κάτρτ δε παραγράφη Τιμπαδιέτ. Λέτρα Επάρ δε τουαρ Τιμωτέωτ. Καπίτουλοι η κάτρτ παραγράφη Τιμπαδιέτ. Ασκούστε μου σε σπροφίλ μόσχεν τέντε τρε. Προμπέχου σέμπλ προμπεσιντάρετ νε φιάλ. Në sjellje, në dashuri, në frymë, në besim dhe në lirësi. Kujtohu kushtoju leximit, këshillimit dhe mësimit deri sa të vijun. Mos e lër pas dore dhuntin që është në ty, e cila të është dhenë në anë profecie me venin e duarve nga ana peqëris. Kujdesu për këto gjera dhe kushtoju tërë atyre të resisht, që përparimi të jetë i dukshëm për të gjithë. Ruaje vetën tënde dhe mësimin që ndrën në këto gjera, sepse duke vepruar kështu të shpëtosh vetën dhe ata që të dëgjojnë. Shumë dashuri pra ka apostulli Paul për Timoteun e ri. Tani sigurisht që është rritur pak në moshë, por sidoqë të jetë është më i ri nga apostulli Paul. Këshillon që të mos e shpërfill moshën e re të tij. Por tek apostulli Paul thotë: Behu shembull për besimtarët në fjalë. Behu shembull në sjellje, shembull në dashuri, shembull në frymë, shembull në besim dhe në dlirësi. Por këtë që t'i arrish kësaj, duhet që t'i kushtohesh leximit, këshillimit dhe mësimit të tij. Lexo dhe pasi të kesh lexuar, të shkosh të këshillosh. Dhe pasi të kesh këshilluar, të mësosh. Dhe të gjitha këto, jo pa patur dhuntin e frymës së shejt. Asgjë nga këto gjëra nuk mund të bëhen me forcën tënde apo me diturinë tënde. Për këtë, mos e lë pas dore dhuntin që ta është dhënë ty, që në anë të venjës së duar të pleqë vetë. Vetëm në përmjet frymës së shenjt, vetëm me dhuntin e frymës së shenjt, dhe jo me mendimin tënd apo me diturinë tënde, do të kesh dështime. Vetëm sikur se Krishti të shkosh të kryqëzohesh, dhe atëherë do të të ringjallë Perëndia. Krishti thamë se vetëm nga vetja e ti shkoj me kryqë, por nga vetja e ti nuk u ringjall. Për këtë arsye dhe apostulli Paul nuk don të njohë gjë tjetër veç se Jezus Krishtin të kryqëzuar. Ati ti ngjaj dhe besoj se kur të shkoj tek si Krishti i kryqëzuar, si dele që shkon pazë për para qeftarit, si dele që shkon në thertore, atëherë Perëndia do të ringjall, do të bekoj, do t'i japë forcë, do t'i japë pushtet dhe do t'i japë rezultate të mira. Nuk është vëlletër dhe motra që të punojmë, por problemi është që t'i arrim asaj gjë që bëjmë. Kam një shembull të bukur. Vajza ime Kristina më don shumë, edhe unë e dua sigurisht. Dhe nga që më don, ka mësuar dhe bën një kafe të përkryer. Kafe që e pëlqen mua, se mbase ju nuk ju pëlqen kafe e tillë. Kishte ardhur pra përpara dy të dielash këtu në kumblidhemi të gjithë që rrim, dhe sa po e pash, i thash: Kristina, do të shkosh të më bësh një kafe? Shkoj dhe me bëri një kafe, ju u kënaq. Shkoj dhe bëri një kafe me fluska, me kajmak sipër, e pash dhe kisha dëshirë që ta pija. I thash: O sa bukur, Zoti të bekoj, i thash. E marrë të pi dhe sa po e mora në gojë, po, nuk u pinte e kafe. Qëfa kështë, pi për sëri, thash, po, ka, në vend të sheqelit ka futur kripë. Dhe thash: Kristina, ja përvoj e pak kafen, dhe me tha: Përse baba, nuk të pëlqen? U, kërë e shijoj edhe ajo pak, thot, nuk kam faj unë, por aje që me dha kripën në vend të sheqelit. Pra, nuk është problemi që të dish që ta regulosh kafen, nuk mjafton që të dish të bësh diqka, nuk është të mjaftosh. Nuk të mjafton që të dish të duash, por duhen edhe materialet që vendos. Në qoftë se ndërton me arë, me gur të çmuar, atëherë ke ndërtuar mirë. Por në qoftë se ke ndërtuar me kasht dhe me byk, atëherë ndërtesa jote do të diqet dhe do të jetë pa vlerë. Pra se do mëzdoshme, vëllezër dhe motra, që të veprojmë, ashtu sikur se do në Zoti, pra në çfarë mënyret,
të veprojmë me një frymë të prulur, me zemër të butë dhe që trembemi përpara fjalës së Perëndisë. Jo sikur të duash ti, por i prulur do të punosh, me një zemër të prulur, por mbi të gjitha në mësimin e Krishtit, duke u dridhur me fjalën e Krishtit. Dhe materialet është besimi, sepse pa besim askush nuk mund ta kënaqë Perëndin. Me shpresë, sepse shpresa, vetëm shpresa e Perëndisë nuk të turpëron. Shpresa tek Perëndia nuk të turpëron. Dhe përfundimisht të kesh edhe dashuri, ku është përsosmëria e të Krishterit. Pra, i Krishteri është i përsosur në qoftë se ka dashuri. Që gjithçka që të bësh të ketë rezultat, por të gjitha nëpërmjet frymës së Shenjtë, jo sipas forcës, por vetëm sipas frymës së Shenjtë, thot Zoti i Plotfuqishëm. Nuk bëhet e shandani i artë vetëm nëpërmjet frymës së Shenjtë. Nëpërmjet frymës së Shenjtë bëhet edhe i artë, edhe i stolisur. Dhe për këtë, duke përmbushur, i thot apostulli Paul Timoteut, me shumë dashuri, dhe ne sot Krishti na thot me shumë dashuri të bëhemi si të pavler. Beso se je i pavler. Amin, vëllezër dhe motra. Dua në këtë që lutem shumë të ikim duke thënë nga zemra jon, nga thellësitë e zemrës tonë, që jemi të pavler. Jam i pavler. Amin, vëllezër dhe motër. Jam i pavler, ku do të thotë se nuk jam asgjë. Se jam si një krimp i tokës. Por ja që dua ndihmën e Zotit, në mënyrë që gjithçka që të bëj, ta begatoj Perëndia dhe të më japë rezultate të mira. Për këtë arsye, të kish kujdes vetëm tënde, je i pavlerë, por mos harro që të kish kujdes edhe në mësimin, ke ngul që të mësosh. Tek cili mësim, në mësimin e Krishtit dhe në mësimin tënd, sepse mësimi jot është, le të shkojë ai, por në mësimin e Krishtit. Aty, në dhomëzën tënde, atje në studimin, që të kushtohemi leximit të fjalës së Zotit, që të bindemi në fjalën e Perëndisë, këto gjëra studio, në këto gjëra qëndro. Duhet të kesh besim dhe zbules, por nuk mjafton vetëm zbulesa, por duhet të kesh edhe mësimin. Dhe në qoftë se ke ngul në këto gjëra, atëherë edhe vetëm tënde du të shpëtosh, ku është shumë serioze kjo, sepse nuk është e siguruar shpëtimi tek askush, por tek të gjithë, jo vetëm tënde të shpëtosh, por të gjithë sa ke rrëth e qarkë dhe ata që të dëgjojnë. Pra shikoni se çfarë përgjësijet kemi, sepse flasim, dhe shpeshherë flasim shumë, dhe flasim edhe duke u mburur, dhe themi, unë di, por ja, sa rëndësishme është kjo, të mendoj se din të gjitha, dhe të thot Zoti se nuk din asgjë. Si kurse Jobi, që thoshte, unë e di, por ja që asgjë nuk din. Për këtë pëvuan, nga që nuk din, edhe për të duash të ikish nga kjo dëshirë e jotja, nga prova që ke pokalon, atëherë thuaj se je i pavlerë, dhe thuaj se nuk flas me. Gjithçka që them e gabuar është. Sepse e them bas edhe me mburje, duke them se ja, unë jam. Çfarë do që të them e gabim është. Çfarë do që kam thënë ka dal e gabuar. Dhe më mirë të themi, Zot nuk dim për më na mëso o Zot. Në qoftë se shoh ndonjë pallësi në veten time, o Zot, më ndihmo që të mos e bëjmë, në mënyrë që të vijë dhe Zoti dhe të thotë, ngjishi ije tuaja si burrë, në mënyrë që të përmbush me madhështinë dhe me lavdinë hyjnore. Përuli të përullurit, përuli të krenaret dhe pastaj aty do të rrëfesh të thuash se e djatha jote do të më shpëtoj.